Ulja e numrit të nxënësve në shkollën 9-vjeçare në fshatin Çerm, Proshk të bashkisë Divjak ka bërë që drejtuesit e shkollës t'i bashkojnë nxënësit në klasa kolektive, por kjo nuk është pritur mirë nga prindrit, të cilët kanë disa ditë që protestojnë për këtë gjë. Drejtori i shkollës Xhevahir Sufja shprehet se çdo gjë është bërë konform ligjit. Guzimi i Ministrisë së Arsimit, guzimi 44/2014 ban që klaset që kanë pak numër të bashkohen. Gjithë cikli ulës shkon 65, nga 80 që duhet të ketë faktikisht sipas Ministrisë së Arsimit, do të ketë mbi 80 gjithë që të funksionojnë 5 klasa tek e tek. Ne kemi faktikisht 65 klasa. Kanë të drejtë, po problemi është se ka rënë numri, edhe nuk i bindet ligjit. Ky është një ligj i Ministrisë së Arsimit i vitit 2014, nuk doli sot. Problemi është se gjithë sasin e ciklit ullet në e mërë qëmë shkullimin këbimisht. Që të kjo dhe gjithë duhet vinë të shkolla jo. Disa nga prindrit nuk kanë pranuar të sjellin fëmijët fare në shkollë, ndërsa situata nuk ndryshon. Duhet që fëmijët e mi të kenë klasat e ndara, jo të bashkohen, se një fëmijë klasës 2 me të klasës 5 nuk mëson asnjëherë. Prandaj i lutem drejtorisë arsimore dhe ministrisë na lënë klasat e ndara këtu. Në qoftë se klasat bashkohen, ne të gjithë do bëjmë protestë çdo ditë. Ne si prind do bëjmë grevën gjithmonë ose do t'i vëmë kyçi një herë përgjithmonë. Nuk do t'i lejojmë fëmijët që të vinë në këtë shkollë. Të gjitha arsyeja. Shkolla në Çerm Proshk është një nga shkollat që u nënshtrua restaurimit 3 vite më parë, pasi ishte edhe një nga shkollat me numrin më të lartë të nxënësve në këto fshatra.